Përshëndetje të nderuar shikues, po fillojmë edhe një edicion të ri të emisionit Frontal, ku gazetarët kanë përgatitur shumë informacione për këtë magazin informative, mirë po me lejonin në fillim që tregoj edhe me mysafirët të cilët e kam ftuar në studio. Në pjesën e dytë të emisionit Frontal do të flasim me Xhavit Halitin, që është deputet I Partisë Demokratike të Kosovës, me të do të flasim për konventin zgjedhore të Partisë Demokratike të Kosovës, mirë po edhe për milionat. Një informacion që është bërë publik, mirë po e ka demantuar vetë Xhavit Haliti, kurse do të flasim po ashtu edhe me Ilir Tolaj, që është infektolog, me zotin Tolaj do të flasim për variantin e ri të virusit që ka ardhur në Kosovë, variantin indian, do të flasim për rrezikun dhe atë se çfarë paraqet ky variant I ri që ka mbërritur në Kosovë. Dy pacientë janë konfirmuar me këtë virus, fatmirësisht të dytë janë liruar nga spitali dhe kanë kaluar këtë virus, mirë po të flasim për rrezikun që mund të paraqesë në rast të tjera. Do të kemi edhe shumë informacione të tjera, por para së gjithash titull kryesor. Aksioni I madh I policisë dhe prokurorisë arreston disa zyrtarë të Ministrisë së Bujqësisë, dyshohet se keq përdoruan subvencione. Arrestohet zyrtari financiar në KPM, dyshohet se mori 8000 euro rishfet të përfshi në aferë edhe drejtore të tjera. Edhe dy javëdhërit e vizitat familjare në Hagë, speciale tregon se lejet merren një herë për një vit. Në 100 ditë në qeverisë, kurtë dhe ministrat lavdërojnë veten, opozita kritikon pushtetin. Emisionin frontal e nisim një aksion të policisë dhe prokurorisë e Kosovës, aksion kjo I kryer në Ministrinë e Bujqësisë, ku jenë arrestuar një numër I madh I zyrtarëve, të cilët dyshohet se ka keqpërdorur pra buxhetin e shtetit për mes subvencioneve. I duhej leja për të hyrë në vendin e punës, por kjo zyrtare Ministrisë e Bujqësisë u kthye prapa të mërkurën. Kjo pasi brenda objektit të kësaj Ministrie, Policia e Kosovës po zhvillonte një aksion ndaj kolegëve të saj. Për këtë njësia speciale kishin bllokuar edhe rrugën Robert Doll në Prishtinë. E para objektit të Ministrisë ishin parkuar plot 7 veturat e Policisë e Kosovës. Kjo për shkak se për një orë sa zgjati aksioni nga ky objekt nën pranga u nxorën 7 zyrtarë të Agjencisë për Zhvillimin e Bujqësisë. Krejt këta po dyshohen për keqpërdorim të detyre zyrtare dhe marrjes së rishfetit në ndarjen e subvencioneve. Ndërkohë në lidhje me keqpërdorimet e subvencioneve, të mërkurën janë arrestuar edhe disa zyrtarë komunal dhe qytetarë në Podojev, Viti, Fush Kosovë dhe Istog. Aksioni subvencioni 2021 I nisur në shkurt të këtij viti është udhëhequr nga Drejtoria e Krimeve Ekonomike në Policinë e Kosovës dhe Prokuroria Themelore e Prishtinës. Ndërkohë këtë aksion të mërkurën e ka përshëndetur edhe ministri I Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla. Ky ka thënë se luftimi I krimit dhe korrupsionit mbetet top prioriteti I MPV-s dhe se subvencionet u takojnë buqeve. Ndërsa Ministri I Drejtësisë Albolena Haxhiu ka thënë se zyrtare që u pasuruan kundërleqshëm në kurrizë të qytetarëve do të japin përgjithësi. Kurse para pak qastësh ka përfunduar konferenca për shtyp e prokurorisë së shtetit, por edhe policisë e Kosovës, konferencë të cilën e ka përcjellur kolegu im Fidan Zinullaj, me të cilën tash do të lidhem direkt për të na treguar se çka u tha në këtë konferencë. Fidan, përshëndetje, linja për ju. Përshëndetje edhe për ju Arsim dhe për gjithë shikuesit e televizionit të shtatë. Tani siç e thatë edhe ju, ka përfunduar konferenca e thirrur nga Prokuroria Themelore e Prishtinës dhe Policia e Kosovës në lidhje me arrestimet të cilat po sa ndoqet në kronikën paraprake. Ashtu pra nga në këtë konferencë prokurori I rastit zotri Rafet Halimi tha se operacioni është zhvilluar në 5 qytete të Kosovës, në Prishtinë, Podojev, Pejë, Gjilan dhe Istok, ku në pranga kanë përfunduar 29 zyrtarë
dhe zyrtar komunal si dhe inspektor, të cilët dyshohet se kanë bërë raporte të rrejshme. Mbi këta persona ekziston dyshimi se kanë këshpërdorur pozitën zyrtare si dhe kanë dhënë apo marrë rëshvet. Nga këta persona, 14 për tyre janë zyrtar të Ministrisë Bujqësisë, të Agjencisë për Zhvillim në Ministrinë e Bujqësisë, si dhe të tjerët janë zyrtar komunal, Në këtë konferencë po ashtu u tha që prokuria ka provat e mjaftueshme dhe ndaj të arrestuarve do të paraqitet edhe kërkesa për paraburgim. Po ashtu nga policia, nga Arben Paçarizi, shefi i hetimeve në policinë e Kosovës, u tha që hetimi ka zgjatur disa muaj dhe është zhvilluar në disa apo në 5 lokacione dhe është ndihmuar po ashtu me informacionet e marra nga qytetarët, si dhe nga kjo konferencë është bërthyer qytetarët që cilët kanë hasur dhe kanë pasur probleme të tilla të vazhdojnë ta paraqisin rastin në një sepse ky aksion i filluar në muajin shkurt të këtij viti është ende në zhvillim sipër. Dëmi të cilët ju është bërë shtetit të Kosovës dyshohet të jetë mbi 1 milion euro. Kto ishin shkurtimisht nga kjo konferencë arsim ne për këtë do ta përgatisim edhe një kronik për lajme qendrore. Arsim, nëse nuk keni ndonjë pyetje, pa kthej linjën tek ju në studio. Faleminderit shumë për këto informacione që na i solli Fidan, ndërkohë ne vazhdojmë me informacione të tjera dhe flasim për një arrestim që ka ndodhur në KPM, pra ky institucion i cili merret me monitorimin e mediave vizive, pra Komisioni i Pavarur i Mediave, ku është arrestuar një person me dyshimin se i njëjti ka marrë rëshfet në vlerë prej 8.000 euro. Mirë po, nuk është personi vetëm që pritet arrestuar, realisht në bazë informacion që ka siguruar televizionit të shtatë, prokuroria ka zgjeruar hetimet në këtë institucion, pasi konsideron që edhe drejtorët tjerë janë përfshirë në këtë skandal. Televizionit të shtatë ka provuar që të kontaktoj me drejtorin e zyrës ligjore, Nimon Racaj, mirë po i njëjti gjatë tërë ditës ka qenë i paqasshëm. Dyert i kanë të hapura. Mirë për lëvizit gjatë ditës së mërkurë janë mjaftë të ralla. Ma dje dhe qëtësia që mbizotronte në Komisionin e Pavarur për Media, vëreje që nga jashtë. Shkaki kësaj atmosfere duket se u bë arrestimi i drejtorit të administratës dhe financave gjatë ditës së martë. Arben Bilalli u ndalua nga prokuroria themelore në Prishtinë me koordinim me policinë e Kosovës i dyshuar për marrje rishfeti. Detajet rreth këtij arrestimi kanë dhënë edhe nga prokuroria. Si pas dyshimeve fillestare, personi i lartësekur dyshohet se ka marrë rëshfet në vlerë prej 8.000 euro, me premtimin se do të ndikoj në mos ndëshkim në një subjekti biznesor për një shkelje të pretenduar nga i dyshuari. Gjoja se ky subjekt biznesor i ka shkelur rregullat e KPM-s. I dyshuari ndodhet në masën e ndalimit prej 48 orësh. Prokuroria themelore e Prishtinës ka njoftuar po ashtu se janë duke zgjeruar hetimet brenda KPM-s. Dyshimet e para janë të një bashkëpunimi me zyrës së financave dhe asaj ligjore që udhëhiqet nga Nimon Racaj. Ky i fundit gjatë ditës ka qenë i paqasshëm. E indiferent nga ky rast nuk ka qëndruar institucioni në të cilën punon Racaj dhe Bilalli. Këta përmes një komunikate për media kanë ftuar organet e drejtësisë që ta zbardhin rastin. Duke qenë të shqetësuar me këtë lajm, ftojmë institucionet e drejtësisë që të merren me rastin deri në zbardhjen e plot, në mënyrë që të sqarohet edhe opinioni publik, por edhe brenda KPM-s. KPM-ja shpreh gatshmëri të ofrojë bashkëpunim të plot me organet e drejtësisë në mënyrë që të ndihmojë në zhvillimin e hetimeve deri në përfundim të rastit. Gatshmëri për të bashkëpunuar i ofruan organeve të drejtësisë, por jo edhe mediave. Gjatë kësaj dite, asnjë zyrtar kompetent nga KPM nuk ishte i qasur për televizionin. Televizioni tentoi që ta marrë një përgjigje nga vetë kryeshefi ekzekutiv i Komisionit të Pavarur për Media, apo nga drejtori i zyrës ligjore, mirë po as këta të dy, as zyrtarët e tjerë kompetent, nuk ishin prezent në vendin e tyre të punës. Arsyetimi punonjësve ishte që gjatë gjithë ditës kanë takime zyrtare. E në pasurinë e deklaruar të Arben Bilallit, figurojnë afër 100.000 euro të kursyera në përbanka. Ndërsa kur bëhet fjalë për pasuri të paluajtshme, kjo shumë shkon më shumë se 500.000, ku një pjesë të tyre e ka deklaruar në emër të familjes. Ndërkohë në bazë të ligjit për Komisionin e Pavarur të Mediave, specifikohen edhe sanksione ndaj shkelësve. Në mesin e sanksioneve, pra shihet edhe dënimi me gjobë, ku kjo gjobë mund të varjojë nga 1.000 deri në 100.000 euro.
Kurse ta shkojmë në qeverinë e Kosovës, atje ku ka përfunduar mbledhja e ministra, kurse para gazetarëve po flet kryeministri i Kosovës, Albin Kurti. Edhe bashkëtorët tonë ta kenë të drejtën për dyshësi, por sërish nuk varet vetëm prej neve, po unë besoj që duhet ta kenë të drejtën. Vetë se në institucionet e shtetit, ne kemi kyçur edhe bashkëtorë në cilësinë e këshilltarëve, të cilët nuk e kanë ushtetësinë e Kosovës, e kanë vetëm ta zënë në shtetësin e një shtetit të Evropës përëndimore, por, me gjithat, kanë të drejt votit të cilën edhe e shfrytëzojnë. Pra, po përpiqemi që t'i kyçim në për vendet në të cilët edhe nuk është problematike në ngesa e në shtetësis Kosovës, për kohë të tilë që kanë marrë në shtetësin e Kosovës e kanë lënë atë të vendit ku kanë jetuar, kanë punuar e kanë posur popullin. Në lidhje me pyetjen pra për skemën e rikthimit në punë të atyre që kanë humbur vendin e punës, ideja dhe qëllimi i masës është që... Sigurisht se një kronik më të zgjeruar rreth mbledhjes së qeverisë ku ministra secili prej tyre ka lavdëruar punën në vetë, mirë po edhe nga konferenca për shtypë e kryeministrit të Kosovës, do të keni mundësi që ta ndiqni gjatë edicionit qendror të lajmeve. Ndërkohë ne vazhdojmë informacionet të tjera dhe flasim për të akuzuarit e gjykatës speciale, ata ka një kohë të gjatë që po qëndrojnë dhomat e paraburgimit, mirë po të njëjtit në asnjë moment nuk janë vizituar nga familjarët e tyre. Mirë po siç duket, kjo ndarje do të marrë fund për faktin që kanë mbetur edhe 2 javë kur familjarët do të kenë mundësi që të shkojnë dhe të vizitojnë të afërmit e tyre. Tashmë ka nisur edhe aplikimet për të bërë kjo vizitë, ndërkohë në një përgjigje për televizionin të shtatë nga dhomat e specializuara është bërë e ditur se të gjithë ata familjarë të ngushtë të cilët duan të takojnë pra të afërmit e tyre që ndodhen në qendrat e paraburgimit në Hagë, marrin leje vetëm një herë brenda një viti. Për 8 muaj radhazi, mundësin për t'i parë e patëm për mes ekranit. Një kontakt tjetër ishte telefoni apo video lidhjet. Por asnjëherë të paraburgosurit në këtë qendër paraburgimi nuk u takuan fizikisht me familjarët e tyre. Pas vaksinimit, masat e aplikuara ndaj taqit e të tjerve që ndodhën këtu, po hiqen gradualisht. Kështu vizitat familjare për bashkëshortët, prindërit, fëmijët dhe vëllëzrit e motrat e të arrestuarve do të jenë të mundshme nga 15 korriku i këtij viti. Por për t'i bërë këto vizita nga zyra prokurorit të specializuar për televizion shtat, kanë treguar se çdo i afërmi të paraburgosurve duhet të aplikoj dhe të marr leje. E madje të njëjtit mund të sigurojnë edhe një leje vjetore për vizita. Çdo vizitor është i detyruar të aplikojë dhe të marrë një leje vizite në mënyrë që të vizitojë një të paraburgosur dhe të veprojë në përputhje me të gjitha kërkesat përkatëse të sigurisë. Një i afërm i ngushtë mund të kërkojë një leje vjetore vizite për të vizituar një të paraburgosur. Nëse aplikimi për një leje vjetore jepet nga zyrtari kryesor i paraburgimit, i afërm i ngushtë nuk është i detyruar të riaplikojë për të vizituar një të paraburgosur. Deri në skadimin e lejes, për të marrë një leje të tillë, të afërmit mund të kontaktojnë zyrën administrative përmes postës elektronike. Tutje nga kjo zyrë tregojnë se çfarë duhet të paraqesin të afërmit e ngushtë në momentin që aplikojnë për leje vjetore. Leja duhet të kërkohet të paktën 10 ditë kalendarike para vizitës së parë. Kur aplikoni për një leje vjetore i afërmit ngushtë, duhet të paraqesni një formular aplikimi të plotësuar dhe të nënshkruar, një kopje me fotografi të pasaportës së tij dhe të informacionit ose dokumentacionit të mjaftueshëm për të demonstruar që vizitori është një i afërmit ngushtë i të paraburgosurit në zyrën administrative. Gjithashtu për të hyrë në territorin e Holandës, familjarëve të paraburgosurve do të ndihmohet në procesin e marrjes së vizës. E kërkesat për vizita vetëm se kanë filluar të përgatiten. Djali i kryetarit të organizatës së veteranëve të dalë nga lufta, Hysni Gucatit, Musli Gucati ka treguar se mbrojtja e babait të tij po përkujdeset për këtë çështje. Po janë të mirë, po janë mbrojtës me gjithë një avokat që janë të bëjë kërkesën, që dikush prej familjarëve, prej familjes sonë më shku me vizitua që e prindin tonë. Po të thamë drejti ka qenë shumë shtipë, sepse janë bo 9 mujë që prej kërë kanë arrestu, s'kemi posta si kontakt fizik, edhe për çdo fëmijë është e vështirë 9 mujë më të bo prindin e ti, shkon diçka shumë pa drejtë.
Gucati, i cili është të rëndësishme nisjen e vizitave, tregon se kush pritet të mbuloj shpenzimet e familjarve gjatë vizitave në Hag. Aleksandrit, më so kemi informacionin nëse në vavoj, këtë punën e shpenzime për vizitat e, e ka morë përsi për Ministria Drejtësisë me mbulu të gjitha shpenzimet e familjarve që shkojnë me vizitu në qendrën e parburgimit atje në Hag. Ndërkohë, për televizionin 7, Ministria e Drejtësisë ka konfirmuar se do i mbështesë dhe do i kompenzojë të gjithë anëtarët e familjes së ngushtë të akuzuarve pranë dhomave të specializuara, ndërsa ka njoftuar se aktualisht janë në fazën e përgatitjes së dokumentacioneve për vizitat e familjarëve të tyre. Kthejmë në studion e misionit frontal për të zhvilluar bisedën e parë me doktorën e njohur infektologun Ilir Tolaj. Doktor, mirë se erdhën në emision. Mirë se u gjeta, faleminderit. Ne flasim për koronavirusin, mirë po edhe këtë modelin e ri tash që ka ardhur në Kosovë, Delta po quhet, ky varianti indian. Varianteve që më herët të kishin emërtimet në bazë të vendeve për ngavelin, tash Organizata Botërore e Shëndetësisë u kanë në gjithë këta emrat në bazë të shkruajtjeve romake, dhe kjo është ky varianti Delta. Është duke u përhapur në tërë vendet. Ajo që është karakteristikë e tij është se përhapet më shpejt se sa variantet tjera më herët. Është më i rrezikshëm se në aspektin klinik, në aspektin e shkaktimit të smundjes gjithsesi të rëndësishme së saj. Të rasteve që kërkojnë hospitalizim dhe atyre që eventualisht përfundojnë me vdekje, nuk ka dallim për varianteve tjera. Të gjitha të dhënat po tregojnë se nga ky variant po infektohen ata që nuk e kanë kaluar infeksionin më herët, qoftë në mënyrë simptomatike ose asimptomatike, dhe ata që nuk janë vaksinuar. E ku është dallimi i këtij variante prej variantit më hershëm? Vetëm në shpejtësinë e përhapjes. Në fillim kishte frikë që eventualisht vaksinat të cilat po përdoren nuk mund të jenë efikase, por më vonë vërtetu që janë plotësisht efikase dhe atë të gjitha vaksinat. Pra këta që janë vaksinuar tash janë imun edhe ndaj këtij variante. Edhe ata që e kanë kaluar ndonjë infeksion për ndonjë variant tjetër më herët, edhe ata janë të mbrojtur nga ky variant. Eventualisht, edhe në qoftë se infektohen, do ta kalojnë shumë më lehtë, do ta kalojnë në këmbë. Prandaj kur e llogarisë që në Kosovë shumica popullatës e ka kaluar në një mënyrë ose tjetër, atëherë nuk pres që në Kosovë do të kemi një situatë atill që eventualisht numri i infektuarve të jetë aq i madh sa që të shkaktojë ndonjë çrregullim të funksionimit të këtij sistemi shëndetësor sa do i mangëçë është. Dje u konfirmua edhe zyrtarisht prezenca pra tek dy persona që kanë pasur, u tha se kanë kaluar këtë virus, mirë po, a ekziston rreziku që është përhapur të tjerët, sepse në farë formë raportua sigur të këta dy e kaluan edhe përfundoi ky variant. Po s'ka fjalë, me siguri që na nuk duhet me qenë naiv dhe me pretendu se na e mund ta bllokojmë Kosovën, edhe mos të lejojmë që të vijë një variant i cili po përhapet më të madhe nëpër vende tjera. Komunikimet janë të atilla që do të ketë në Kosovë. Në qoftë se janë dy, me siguri që ka edhe të tjerë. Gjithashtu, fakti që këta persona e kanë kaluar thuash në këmbë, tregon atë për çka edhe folëm që në aspektin e rëndësisë së smundjes nuk ka ndonjë shqetësim plotësues që duhet ta kemi. Gjithashtu, edhe sa i përket mjekimit, janë mjekimet e njëjta të cilat kanë vlerë deri tash, që do të vlejnë edhe për këtë variant. Me kohë tash jemi në një fazë kur vinë mërgimtarët, disa vendi jenë blokuar, për shembull Australia, si që po më informojnë, më dhënë është blokuar, që të tarë nuk kanë drejtë televizijen jashtë shtetit tyre, si rridhojnë nuk mund të vinë asë në Kosovë nëse po, është ka pretenduar, por që ka për vendet tjera të cilët vinë dhe kanë këtë variant. Politikat shëndetësorë të vendeve të ndryshme janë të ndryshme. Çdo kush e bën një farë lloj politike shëndetësore dhe masat në bazë të situatës të cilën e ka aty. Prandaj, kur merren të dhënat prej vendeve të tjera, gjithmonë duhet me shiku përtej masave të cilat janë marrë. Duhet me i pa arsyet se pse vendi i caktuar ka marrë masat caktuara. Në Kosovë do të vinë bashkëdhëtarët tonë, por shumica e tyre duhet me ditë që janë vaksinuar. Prandaj,
rreziku as nuk është më i madh as më i vogël se sa që ka qenë po zëm në verën e vitit të kaluar ose në pushimet e fundvitit të kur në Kosovë pa të ardhur shumë si në verën e kaluar ashtu edhe në pushimet e fundvitit nuk është vërejtur ndonjë ndikim jashtëzakonisht i madh i prezencës së bashkëdhëtarëve tonë. Praktikisht valet e cilat ne kemi shkaktuar këtu i kemi shkaktuar me veprimet tona siç ishin ato zgjedhjet politike që u bën këtu. Prandaj nuk në tërsi po e them, mund të ketë ndonjë rritje e numrit të rasteve diku në shtator tetor, por që duke marrë parasysh që një numër i madh i popullatës, një përqindje ekstreme madhe popullatës ka kaluar në Kosovë, nuk pres që kjo val të jetë çrregulluese në masën e madhe që t'i vej para një sprove plotësuese institucione shëndetësore. Ju tha që në shtator mund rriten do të ketë raste të tre mund të ketë. Por realisht është shpesuar që shtatorit të jetë koha kur 60% e popullatës mund të jenë vaksinuar. Në qoftë se kjo arrihet, këtë edhe djeshta me thonë, në qoftë se shfrytëzohet kjo periudhë kur situata epidemiologjike është jashtëzakonisht e mirë në Kosovë, kur kemi një numër shumë të vogël të rasteve të identifikuara, në qoftë se arrihet me u vaksinuar në mënyrë masive popullata, atëherë me siguri që rreziku do të jetë minimal ose nuk do të ekzistojë hiç për një situatë ku do të kemi rritje të numrit të rasteve. Por ju keni kritikuar mënyrën se si po shkon në procesi vaksinimit. Unë e kam vlerësuar në mënyrë të drejtë, nuk ne kemi vaksinuar shumë pak njerëz deri tash. Dhe arsyeja kryesore është se nuk ka pas vaksina dhe ende nuk ka numër të mjaftueshëm të vaksinave. Vaksinimi masiv kur dëshiron të bëhet duhet të përfshi së pari një numër jashtëzakonisht më të madh të njerëzve brenda ditës. Tua mundësoj të gjithë njerëzit që dëshirojnë të vaksinohen, që të vaksinohen pa kufizime, ti thjeshtësoj procedurat e paraqitjes për vaksinime, me qenë se janë të kuklavitura, dhe mos të bëj gjithashtu pengesa artificiale në kuptim që s'ka termine ose ka terminen, kur në fakt nuk kemi vaksina, numër të mjaftueshëm të vaksinave, si që ishte më herët. Tani ka ardhur një kontingent i këtyre vaksinave, por ai nuk mjafton për sërish për të quajtur si një vaksinim masiv. Për të quajtur vaksinim masiv, do të ishte dash brenda ditës të vaksinojnë 20.000, 30.000 njerëz, ndoshta më tepër. Ju dash me pasë vaksina fillimisht. Ju lutem gjithsesi. Dhe në anën tjetër të kenë, po e zam, të jenë 100-200 qendra të vaksinimit ku do në për Kosovë. Por edhe ka edhe një hezitim, doktor, për të vaksinuar. Tash kam rast që të kontaktoj me shumë njerëz dhe hezitojnë. Pse ky hezitim për të vaksinuar? Është fatkeqësi që ekziston një hezitim i tillë. Kosova dhe populli i Kosovës gjithnjë ka pat një të kaluar jashtëzakonisht mirë sa i përket çastës ndaj vaksinimit dhe pranimit të vaksinimit si procesi mbrojtjes shëndetit publik dhe individual. Vetë fakti i spari i shumë informatave të pa verifikuar në përkëto rrjetet sociale, po në anë tjetër dhe i zhagitjes shumë të madhe të procesit të vaksinimit, ka lënë për hapësirë që të rrjedhin lajmet të cilat janë kundërshtuese kundër vaksinimit. Edhe këtu është një dështim i institucioneve shëndetësore, e autoriteteve shëndetësore të Kosovës, në veçanti Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, i cili e ka edukatën e popullatës dhe promovimin e vaksinimit. Secili profesionist shëndetësor duhet me shfrytëzu rastin kur në paraqitje të veta publike për me promovu vaksinimin. Nuk ka rrezik ndaj vaksinimit. Ka mundësi profesionistët shëndetësor kur ata kanë refuzuar vetëm i marr. Edhe ajo është... Sa mund t'jenë bëndës ata kur... E vërtet është, edhe ajo është një fatkeqësi plotësuese. Kjo flet që sa informimi shëndetësor në fakt është i mangët në Kosovë dhe gjithashtu flet për faktin që papërgjegjësia personale e profesionistëve shëndetësorë të caktuar mund të shkojnë në përmasat e tilla sa që të shkaktoj dëm gjithë komunitetit të qytetarëve të Kosovës. A jenë vaksinu ju? Unë jenë vaksinu me dy vaksinat, me dy dozat, praktikisht me AstraZeneca, dhe nuk kom pas asë një problem, prapë e kom thonë edhe fillimisht atëherë, se cila vaksin është e sukseshme, nuk ka nevoj që të kemi frikë për njerën ose tjetër në vaksin,
Të gjitha vaksinat janë duke mbrojtur në mënyrë jashtëzakonisht suksesshme, në veçantë në mënyrë të 100% për rastet që përfundojnë në spital ose që përfundojnë me vdekje, dhe tek e fundit aty është edhe qëllimi jonë, që askush i cili eventualisht dhe infektohet me COVID-19, mos të përfundojnë në spital dhe mos të përfundojnë me vdekje. Mm-hmm. Fatmirësisht, asot nuk ishte vdekje të pacientët të prekur nga COVID, nërku numri i tyre po shkën ka zero, nuk e di ku do të vim të një moment kur s'do të ketë as raste të prekjes me COVID? Mund të kemi edhe me rastet, periudha kur eventualisht nuk regjistrohet mërna ditës as edhe një rast, edhe pse duhet me di që virusi është ende prezent në komunitet. Personat të cilët nuk e kanë kaluar infekcionin, kanë apo nuk janë vaksinuar, kanë mundësin që të infektohen. Edhe në qofë se ecuria pandemisë do të zvoglohet në minimum, duhet me di që her pas herë edhe për një periudhë caktuar do të kemi raste sporadike, të cilat më nuk do të jenë as lajm, as problem medial, të themi ashtu, por do të jenë problem shëndetësor i sporadik, i izoluar. Shumë qytetarë të cilët refuzojnë të marrin vaksinat, konsiderojnë që shkoj Covidi, shkoj pandemia dhe nuk po vaksinohen. A është rrezik për ta ma vonë, për shembull, që mund, si më thonë, vitin tjetër më shfaq? Studimet kanë treguar që imuniteti për pas të dikush që ka kaluar Covidin, qëndron, është relativisht stabil, gjë që është gjë e mirë. Dhe niveli i atij imuniteti nuk mund të matet me rezultatet serologjike, me këto analizat serologjike, prandaj edhe nuk ka nevojë me përcjell dikush që ka kaluar Covidin ose është vaksinuar atë imunitet përmes analizave të përsëritura serologjike. Por gjithashtu studimet kanë treguar që edhe ata që kanë kaluar Covidin, nëse vaksinohen me një ose dy doza të vaksinës, e shtojnë imunitetin, e forcojnë imunitetin dhe i forcojnë potencialet mbrojtëse të atij individi. Prandaj, mu për këtë arsye dhe po them që autoritetet shëndetësore përpjekjen kryesor duhet ta bëjnë në sigurimin e dozave, sasisë së madhe të dozave të vaksinës, në mënyrë që të vaksinohen sa më shumë njerëz për brenda periudhës sa më të shkurtër kohore, dhe këtu mos të bëhet kurfar politikë, as propagandë, as kurfar kalkulimi, por në mënyrë masive të vaksinohen njerëzit në Kosovë. Kthehet Covidi për shkak se si gripat sezonale për shembull, nuk spari koronaviruset në përgjithësi, duke përfshi edhe këtë SARS-CoV-2-shin, përjetojnë mutacione shumë më rrallë se sa që përjetojnë virusi i gripit. Dhe mu për këtë arsye dhe të gjitha gjasat janë që edhe në qofse në pjesë të caktuara të botës të cilat kanë kapacitete edhe të vaksinimit ose popullat tjetër, si që është India, vendet me densi më të madhe, mund të përzistoj edhe për një kohë të caktuar, sërish nuk do të jemi në një situatë ku do të jemi të rrezikuar për çdo vit nga ky infeksion. Doktorën, falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Faleminderit edhe juve për ftesë. Ndërkohë, shikues të nderuar, vazhdojmë me informacione të tjera. Flasim për një vendim të presidentes së Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani. Presidenca ka njoftuar se është marrë vendim për shkarkimin nga detyrat të zëvendës drejtoreshës së Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, Vlora Hyseni. Vendimi është marrë nga presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, dhe nga kryeministri Albin Kurti, teksa nuk kanë treguar arsye të shkarkimit. Vendimi për shkarkimin e zonjës Vlora Hyseni ka të bëjë me dorëzimin e të gjitha mjeteve materiale me të cilat kanë qenë të ngarkuar. Gjithashtu zonja Hyseni, sipas vendimit, obligohet që të ruajë të gjitha informacionet që ka marrë gjatë ushtrimit të detyrës, pavarësisht se si është dhënë qasja në to apo si ka pranuar ato, apo në çfarë do forme tjetër që ka arritur të posedojë informacionet të klasifikuara, thuat në njoftimin e Presidencës së Republikës së Kosovës. Kthehemi në studio në emisionet frontal, tash radha për musafirin
për mësafirin e dytë, deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, një figurë qëndrore Partisë Demokratike të Kosovës, Zoti Xhavit Haliti. Zoti Haliti, mirë se erdha në emision. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë që pranova ftesën për qenë pjesë e emisionit. Thujmë ndëtëruve. Me knasirë. Se më tërguat që e ke utu nga Zvicra, sëtë më gjës dhe ke ardhur, por... Ishe ljudur, për të atash fjallën dje dhe... Faleminderit që e mojtë. Ishte në interes që t'ju ftonim në emision për shkak të zhvillimeve në brenda Partisë Demokratike të Kosovës, po ashtu edhe jeni bërë lajmë se i përket deklarimit të pasurisë. Po fillojmë me këtë të fundit. Sa milion e keni zoti Haliti? Sa milion euro i keni? Shikon, krejtë botën, njerëz të pasur nuk e tregojnë sa i kanë. Unë kam paraqitur në më shumë se që kam. Gjithë shka që kam, është paraqitur në atë formularin që e kam quë atje. Por, duket ekspresi ka fillu par dje, dhe kanë vazhdu disa që i trasin telefon me banë që farë është në dorën e tyne për të dezinformu opinionin për qëllime e traktume. Unë vje mirë që sot Agencioni Antikorupcion është deklaruar që Xhavit Haliti nuk e ka formularin akoma së është në gjerë publik dhe nuk e di ku i kanë marrë ato, se sot me falsifiku është letë edhe për miqit një portal, po si të qoftë unë do merë me këtë qështje edhe ligjërisht, dhe ta shojmë se kush kënë, jo për diçka, por thjeshtë mendoj që është e pandershme nga një gazetar, kush dhe që oftaj, që të dezinformaj, është e pandershme. Në vendet të demokracis, dhe që uja përëndimore, për dezinformata me qëllime që bëhen të një, prapë të kësaj konventës, edhe kur do që ka zhvillime që nështëta mund të përmenet e emnim në herëkun, fillon një falloj fushate e nëndeshme. Tani unë paka shumë jetoj këtu dhe jam gjatë në politikë, jam gjatë në veprim edhe ilegal, edhe publik, dhe unë i marrë veshër, edhe nga vinë. Agencioni kundër korupcionit të ka dhënë sot përgjigje për mandat të ju, thotë se i përket deklarimit të pasurisë për zyrtarin e lartë publik, Xhavit Haliti, nuk ekziston asnjë lëshim apo gabim nga ana e agencionit se i përket ngatrimit të dhënave të deklaruara të zyrtarit me fjalë me ndonjë zyrtar tjetër. Po. Sepse ju keni thënë që jeni ngatruar me Xhavit Tukajin. Jo, unë kështu kam thënë se ashtu edhe është. Po. Por Agencioni Antikorrupsion ka thënë që ne nuk e kemi nëzirë akoma. Ku e kanë nëzirë? Ku e kanë nëzirë ata ato të dhëna? Ku i kanë nëzirë? Për zyrtarën e lartë, Zoti Haliti endë nuk ka qenë publik në kuën. Ku i kanë nëzirë këta gazetarë të jo? Nuk e di ku i kanë nëzirë, po nëse bojmë këtë logari në bazë të deklarimit pasurisë, si shduket, po vjen kjo vlerë, Zoti Haliti. Nëse bojmë këto logari, a mund të lexoj? Cilën logari? Atë që keni deklaruar jo më herët, jo ndërshtan këtë fundit, mirë po më herët. Shikohen, a mundet dikush me të ndalu ty me vlerësu për orën tonë? Por dhe gazetarë kanë vlerësuar në bazë deklarimit që ju keni bërë. Kur? Deklarimit të mahershëm që figuran... Absolutisht s'ka ndryshu deklarimi jasë njëherë. Deklarimi është i njëjtë, pronat e në të njëjta. Nuk ka shtesë të pronave. Tane... Nështë ta ju ka rritë vlerë aty në pronave? Po, me këto të ekspresit në ashtë ta po... Nuk e di, sepse po më akuzon me djumin ku në punoj, realisht... Ska dërtë, ska dërtë, ashtë edhe me djumin... Shkohë, nëse me djumin ku punën ti ka dezinformu dhe e ka gjithë atë të pashpallun, me nëjë që ka bo gabim. Në qoftë se këta e kanë gjithë nga ajo... Agencia. Agencioni, dhe ka qenë faqen agencionit, atëherë me nëjë që duhet me kërku logari për atyne pëse kanë nëzirë diçka të pa vërtet.
Kjo është ajo që unë nuk kam çka bëj më shumë se sa të them që çështjet që kanë të bëjnë me mediumet në Kosovë janë shumë të komplikuara, shumë tani mos të akuzoj të gjitha mediat, por në këtë rast është bërë, do të quja një disinformate qëllimshme nga mediumet. So milioni kene ju? Problemi jemi është, nuk jam ardhur këtu me të tregu ty so milioni kam. Jo, për të qaruar në basë sepse... Unë i kam të caktuara të thëna në agencion dhe mune i minzirë atje. Po, mi dërguan gazetar, po nuk e dini se arrime kështu. Jo, ju pyta për milion për shkak se u raportu, në qenë nga par dje, u raportu për 5 milion që i ke. Po, mirë dhe mirë, unë nështë a i kam 500. Nështë a, për shemë, në që si i kam 500, që ka do me thonë, mos duhet mi dhonë juve llogari ose dikujt mi dhonë. Jo, e keni obligim ligjor. Po, obligim ligjor e kam, është e vërtet. Po edhe nëse i kam 5, edhe i kam thënë aty, i kam deklaru në atë agencionin antikorupcion, ku është problemi? Ku është problemi? Do me thënë që unë i kam deklaru publikisht, i kam deklaru në një agencion ligjor, dhe gjithë shka, duhet më mësuna një herë për gjithmonë, që kontestet, që të shka duhet më zgjidhë në gjyqë dhe jo me media. Nuk kanë media... Mediat mund të raportojnë, jo, dhe më thonë, marim formularin e pasuris... Mediat në asë një vend botës nuk raportojnë si të ne. Sepse nuk bëtë asë kërpon... Adi se unë nuk e kam atë problem, se mediumi ka gënyj. Nuk është e vërtit ajo. Mediumi ka raportu, nuk... Ka gënyj, nga e ka morë raportin, nga e ka morë. Një objekt afarest 400 metra katror nga biznesi familjar vitin 1993 me vlerë 260.000 euro. Po, këtë është rënë. Njështë, bëllë të kërëm pasurisë. Shiko, unë s'ja marë me raportu juve. Nëse më këtë thirë, për që është e politike, po vështë dojë. Jo, sigurisht, po, është... Shiko, a dhe në tërgjën drejtë, u kur asë si mushja dhe formulojë. Mushja që ato që janë, edhe qa, pastaj. Por të në mediat raportuinë për mënyrën që... Po, mediat kanë gëny. Mediat kanë gëny. Mediat nuk e kanë raportin zyrtar. Nuk e kanë morë zyrtarisht nga agencioni. Qëka të lënë raporti zyrtar? Së është më rëndësia jo, raporti zyrtar. Në agencion, në raport në këtë që është botu, është i gënjeshtë të remode. E vërteta cilë është? E vërteta është ajo që është në agencion. Që publiku tash, apo enda nuk është publik? Nuk e di këta thanë sot që nuk është bërë publike akoma. Mirë, ju edhe ashtu keni deklaruar se keni 2-3 milion, si kur që... Kur se kom deklaru, po edhe ti po gënjen tash. E thonë, ju e keni thënë këtë... Po gënjen, kur se kom deklaruar, më keni dëgju, si kom thonë. Kom thonë se cili i ka 2-3 milion. Jo, së është e vërtet. A tu e keni kombinu ju me përmes Facebook-a. Jo, jo, ka qenë live... Nuk është e vërtet. Në gjuhë edhe një herë. Në gjuhë edhe një herë që a kom thonë... Se cili i ka 3 milion, adriatiku të që thëtë është edhe i pasun, dhe nëse dojmë një, se cili mund të thonë që i kam 2-3 milion, se cili ka një prunë të babës, një prunë të gjyshit, që mund të me vlerësu dhe 30 milion, dhe 300 milion, edhe është prunë e ti. Ajë nuk e shetë pa 3 milion, ose pa 5 milion. Nështë atë kërkush që ja vlenë asë për 50.000. Një shaka e bëmë, e bërë, në një televizion, ju po dëni me bo një të qka që ku me ditë që ka duhet me bo me atë farë deklarimë? Jo, ja, dhe mundë si njëve me së sharu, dhe më dhe. Po pëse me së sharu? Pëse me së sharu ti, për shemë? Unë jo, shikuzve. Po për shka? Për shka? Sepse... Unë po të themë, unë kam një pare. Njerëzit që sënë të knaqën me vetën e ty në mërën me punë të huja. Do të rritë ju një politikan, ne i do të mërën me punë të huja. Shika, ju mërënu. Po mërënë me të vërtetën, jo me gënjeshtra. Po tash që po konsideroni gënjeshtër... Po gënjeshtër është, në qofë se ju keni gënjy. Unë duhet me thonë që keni gënjy. Por duhet me mbindë se në të kondër të në gënjeshtës. Jo të bindë në gjyqdo. Sepse unë do të pëjë pa di, dhe në gjyqat do të mire me verë. Kjo është e që punë me bërë. Ma shumë s'kom që a bërë. Unë nuk zedhi, nuk kom përvu as asë fizikisht, asë me fyrë, asë me shumë, në skenë. Oshë të shka që vetëm gjithmonë
gjithmonë demokraci, këto që është i zgjedh gjykata. Nëse unë kam gënyu, okej, okay, pa ditë një mu. Nëse jo, ju keni gënyu, nëse ju keni gënyu, që... ja, ja, ti ju keni formularin, ju duhet me raportu zyrtarisht që ka ka. Edhe nëse gjoni diçka që është i kundër ligjshme, raportoni, po gjithmonë ligji ka, po, ligji dhe gjykatat i zgjidhin problemet. Jo gazetarët ose individ të cilët duan të bënë instrument në duart e grupeve të politikanëve të pandershëm dhe që shohin rrezik nga njerëzit e caktuar, qoftë mbrana, qoftë jashtë. Po jo, ndoshta gjykatat konsiderojnë se mos e lehtë sa kështu, se gjykata ka marrë me këtë. Jo, po gjykatat janë të kapura, kështu që dyshimi çato. Nëse janë të kapura, okay. Edhe ato ose kanë qirë. Edhe ato duhet mi luftu. Edhe gjykatat e kapura, edhe çdo institucion i kapun. Çdo institucion që nuk funksionon siç duhet me heq. Jo, për ata thashë se për shkak mungesës së besimit në institucionet e drejtësisë, gazetarët nganjëherë detyrohen që vetë më raportu për ato për shkak se nuk besojnë, nuk besojnë. Gazetar nuk është detyra gazetarëve me marr drejtësinë. Jo, drejtësia vetëm raportu. As vërtet, po pse më raportu rrajshëm? Kto është problemi? Po pse më raportu rrajshëm? Ato a kemë raportu rrajshëm atë vërtetën e pasaktën dikush tjetër. Po tash shikoj, unë po them se unë kam dhënë një raport zyrtar. Ju jeni thirrë në raportin zyrtar. Unë po ju them që jeni thirrë është e pavërtetë ajo që keni thonë. Mos më thonë që keni gënyu, po është e pavërtet. Mos është e pavërtet. Dhe në qovë se është e pavërtet, menoj që më mirë është me qenë të arsyshëm dhe me kërku falit prakten, ose me thonë në ka mashtru dikush, ose në ka detyru dikush me bato, se sa me u përpjek prap me mbrojt atë raportimin e rrejshëm që keni bërë. Që nga bërë publik raportimit tash, që nga bërë publik AKK-ja, e ka bërë publik, nuk e dini se do të ke mundësi që... Ndërprej, këtu se mos mirë në natë. Po jo, ideja është që me qëna... Jo, ndajsh me të ndërprej emisionin, të ndërprej. Jo, po me qëna cilësu se po gënjim... Jo, të ndërprej emisionin, të jutem. Që marrë në përket, unë ndërprej emisionin dhe zdi më kërë dhe të kërgjë. Jo, emisionin ndërprej unë, zote Haliti. Na akuzove që jeni thirrë në një raport që nuk është publik, ka që shbërë publik. Është shbërë publik raporti. Është vërtet, po, a është i njëjtë? Pra ndaj dhe jam të lecoj... raportin që kini bojë. Po, nuk po kam ku përshka kësë është tash momentit. E pa, atërë, atërë pëse po më pyjtë mu, kur s'ke pas asë një vërtet, asë një informacion zyrtar. Edhe pëmbronit pa vërtet. Përshka? Jo, unë... Cila është arsua që pëmbronit pa vërtet? Unë vesh po duhet unë po të pyes ty tash. Po. Cila është arsyeja që po mbroni të pavërtetë? Jo, unë po duhet më thirr në raport që s'bën publik. Do të marr më herët ato. Po dash të shku atje. Besoj që edhe shefja e agjencisë do ta kanë mundë ta dhon shkru. Po. Tash është bërë publik. Mirë, s'ka nevojë më lexo mu. Unë e di raportin. Jo, për shikuesit për më tregu, domethënë që jo, s'ka nevojë, hiç më tregu. Po flitë të ose po të ty lexoj raportet e shkojmë nëse s'ka ku më nejt kështu. Po, zotë Alidit, do t'ja sharojmë shikuzve nëse vërtet këna kona. Falem, natën e mirë, bofshë. Po, zotë Alidit, nuk përbesej që ashtë... Shikuzve nëse marrë me do në gjyqë para teje. Jo, jo, zotë Alidit, u lëtë lutëm, për shkak se po konsiderojt që... Po, kush po t'pyt ty për shikuzve, vërbur? Po, është në interes... Kush po t'pyt? Po, shikuz janë të nëndjekë, zotë Alidit. Cilët shikuz? Ata të cilët kanë, ata të cilët për këtë punë. Ata am kethir, me bajgarë me mua, am kethir me bëj intervjis për konventën. Zotë Aliti, ja kom të thirë për konventën, e po është edhe për deklarimin e pasurisë. Pa jo, ma shko, sështë ku atë ashtë me më fytu mu për deklarimin e pasurisë, i fytë agjensioni. Mirë shumë. Po kalojmë për të mos eskaluar kjo situatë, po kalojmë të konventa. Jo, vëti, unë nuk po të kuptoj ty, pëse po insistan kështu? Jo, unë po... Po du me konë shumë kërë... A kanë pagu prapë për me borë kështu lojna? Zotë Aliti, mu nuk kom pagu në kërkush. A dhe tash, po jetë pagu në dikur. Jo, dikush të e prugën, dikush të urdnan, dikush të kalëzën që ka me pyjt, dikush të telefonan që ka me pyjt. Jo, mu ja, Zotë Aliti. O, edhe ty. Jo. Unë po të kalëzën që të unë të nga do me të rëgu kush. Hajde kush. Ja, jo, të rëgën. Ja, para media nuk të rëgën. Jo, Zotë Aliti, të lutëm. Shumë i ullët. Shumë i ullët është. Kja që i vonë e sante, o shumë i ullët.
Zot Haliti. Unë fërë, thash, po vi, jam i lodhën, po vi se dhe dhash fjallin. Po, edhe unë e qëka në qëtë në gjyqë mu. Jo, Zot Haliti, e tash, për mundësin. E tash, për gjyqë, për me dalë para gjyqët jetë ti, me mediumin tante, që ke dezinformu opinioni. Zot Haliti, unë më të dhe mundësin ty me folë për deklarimin pasurisë, që është bërë një... Në kom folë, ti nuk je venë ku unë duhet mu deklaru. Unë deklaru në agencioni. Ti më rume ata. Dhe nuk je ajë që mund është mu me mpyth, asë ka mas një obligime të informu ti. Zot Haliti, deklarimi pasurisë është obligim zyrtarë. Po, është obligim që e ka si cilë. Po, zyrtarë. Mediat raportonë për deklarimin pasurisë. Po, se kiri po deklarimin zyrtarë. Po, tash është deklarimi zyrtar që ju pëmëtoni që nuk jeni interesuar me letëzu, dhe më. Kush? E kom letëzu, dhe po unë e kom dërzu ata, të s'ki nevoj, s'kom me ma letëzu ti mu ata që e kom dërzu unë. Zot Haliti, a flasëm për konventën, nëse kam e të disponit për me folë, apo përfundim të? Jo, vje keqë. Vje keqë që po vazhdojnë politikën redaktuse të të shtoqë. Zot Haliti, unë... Edhe të ekspresit që nuk e di ku i nishit. Jo, Zot Haliti, unë nuk e ndjekë politikën as kujtë. Ti është të në bajë punën tamë si gazetarë, ta e mundësin me folë, me pyllë... Por që ka me folë unë ty? Qëfar mundësin dhe me folë? A ke kjo për konventën, a mi afut konventës? Zot Haliti, ne ju merëm vërë që do të lasin për milionat... Jo, së është të vërtit, e që morëm vërë. Kur falim na për milionat? Dje dhe sëtë. Absolutisht, jo. Absolutisht, jo. Më do pas kom folëna për këta, po? Po, po. Folëm dhe folëm Shqipë. Zot Haliti, a vazhdojmë me konventën apo e ndërprejmë këtu bisedën? Qysh dush? Sepse nuk më duke që mbetë shumë disponim për me folë. Po, pse me folë kur ti po më provokan? Unë po të pësë. Jo, po më provokan. Kurse ti po më provokan dikush? Po më provokan në dëndë të konventës së për dëkas. Në dëndë timin. Për me ma dëndu imazhin tim, edhe me damtu i mojën e PDK-s. Dhe kjo është e qëllimshme. Unë e marrë vesh edhe nga medje mujtë, edhe nga opinionistët, edhe nga mashtrusit, edhe nga rëndësat. Marrë vesh. Atër i bjen që nuk po marrë vesh, dhe më dhënë raport në medje, sepse unë e të konftu thjesht për me folë për dy tema, kështu që nuk po besoj që... Ja, për temën që unë e kom folë, edhe e kom zyrtare të s'ki nevoj me folë me muhe ata të epin, ti bëtu për gjëdhët që të në faqët parë. Për gjëdhët që të s'ka problem, se me legjë është publika, jo. Po ju keni bo publike, diçka që s'është publike dhe diçka që është në pavërtit. Kjo medium i ju. Si gazetarë mund të takon me pytë qka konsideroj që është në interes të publikut, dhe ju si politikan mund të mos përgjizmi. Interes publikut nuk është me gënyu ju publikun. Jo, interes publik do me ditë si pasurë politikanët tonë. Interes publikut nuk është me gënyu ju publikun duke damtu një politikan, duke damtu një individ funfunit, një njeri, një babë, një vla, një motër dikuj. Po kush i një ju me? Por, në interes publikut, Zotë Haliti, është me ditë si pasurë politikanët tonë. Qëfa e politikan? Unë s'po flasë si politikan. Unë po flasë si babin i fëmijëve të mi. Unë po flasë si vlaj vlazënve të mi edhe i motrave të mi. Edhe kjo është. Zot Haliti, pse po më lëndani në familje? Jo, Zot Haliti, nuk është qëllimi ju në këmjë të mëtu. Qëllimi është një, me më kompromitu mu para konventës. Qëllimi kuj s'po kuptoj? E dyta është me më kompromitu për dëkën, që ka paska milionera, o e mirë është mi pas milionera, në kom qef këjtë për dëkëja me qenë milionera. Dhe kur gjëtë kje që s'ka poplë për milionera? Kom qef mi pas jo 5, po 50. 50 milion mi pas, kisha pas qef. Po s'po kuptojnë ku përshet... Pse kjo për nga njëve? Jo, jo, në s'po kuptojnë ku përshet qëllimin për me dëmtu Xhavit Haliti, nëse për dëkën me një fleqe e kom pa. Nëse keni genjydje, nëse keni genjydje, edhe pardje, atëherë, qka do me thonë? Qka do me thonë gënjeshtra? Pse bëhon? Unë po thonë që më vëtë si pozicioni... Pse së më keni thirë mu, para se me bëtu, para se me bëtu, atëherë, me më thirë, në thonë, kemi një informatë kështu, a është e vërteta jo. Ose e kanë shpallë në agencion. Kur, dhe i sot, asë një medium s'ka shkru diçka që asë shpallë medium atje. Po e kishit falsifiku edhe ato venet, edhe rubrikat i kishit marrë për dikuj tjetër. I kishit nëzirë në ekspres. E thira vjullëcën, thash lutën, këshyrë, kur shë ka bërë, nuk është e vërtit.
Edhe kjo ka qenë, kjo ka qenë veprimi im. Dhe ju koncentroni se ne kemi gënjy edhe tash ju kemi ftu juve, domethënë se na kishon pasin tendencë kundër jush, ne nuk ju kishon ftu zotë Haliti. Mos fal pa dëo. Mos fal pa dëo, as nuk e vlen më me fol për këtë temë. Se vlen, jo, se, po, as, po se, akuzon... as nuk e vlen me këto variantet e prallave, po... Jo, zotë Haliti, ne bojmë punën tonë, nuk bojmë as prallas, nuk bojmë hajgarët. Kishtë ne bojmë punën, po, de, punën a, që mënojmë që bojmë mirë. Po ju se bojmë mirë, se te kishit bojmë mirë, okej. Okay. Te kishit bo mirë, këtë është në regu. Po keni gëni opinionin, keni gëni këtë Kosovën, këtë diasporën. Dhe juftova juve që të rëgoni të vërtetën e juve jo, dhe ju po më akuzoni mu. Ti po insistën prap që e ki në regu, gëni eshte. Jo, po flasë për një raport që u bo publik ta. Po pëse su ljodhe ti, që su ljodhe ti, me më thonë mu, po të kërkoj fali. Jo, nëmet me diumit ku po nëmë. Unë nuk, dëgjëm, tash fillimisht të nuk konsideroj që me diumit ka shpif, e para. Nuk konsideroj. Po jo, dhe se ju dhe shpifjen përpis në mesit si të vërtet. E dyta, unë nuk jam në atë pozicionin që ju po kërkonin, do më dhalë, sepse shka unë jam lidhje, në mesin e shumë po të tjera. Po më pyt, po më pyt për atë që e ka bo me diumi që punan ti, që ta e prorogën ty. Dhe nëse ka qenë qëllimi me diumi që mi ju dëmtu juve, nuk ju këshën ftu në mesin, zotë Haliti. Nëse ka qenë qëllimi me diumi ju dëmtu juve. Që është do posile, bre? Jo, një këm ftu juve, më sharu. Kon më sharu? Deklarimin se vërtet po, keni pasur më sot dhe ka shëruar agjencioni për antikorrupsion që keni gënjy. Ka qërë? E kanë shëruar ata ose kanë shëruar. Mos po mendon se ju kanë thonë aty në më shëruar për një. Jo, edhe pse fuqinë keni ndoshta për ata jo, po si do të thjet. Jo, kam në fuqinë tek i më shumë fuqi me mafios që i ki mbrapa. Tutaj liti. Shalut që më kanë pak e kujdeshëm, sepse nuk, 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 edhe unë... Dhe besoj që ju e dini. Hmm? Besoj që ju e dini. Qka e di? Për këto akuzat që po mi bani mu dhe që ju e një sigur që nuk qëndroj. Jo, unë... Psa, s'ka ma fi mrapa televizionit, ha? Nuk e di, unë. E, po tash. Nëse se den, nëse se den, unë e di. Apo të një me gënjy. Tash, kjo është njësaj. Nëse se gënjen, edhe unë e gënjaj, tash unë e po bëjk në faj. Jo, veç nuk është Xhavit Haliti që përcakton kush po gënjen këto. Jo, unë jam po. Në qovë se jo keni të pa vërtetën, e keni thonë, është gënjeshtë. Mm. A i një gënjeshtari, jo. E në qovë se dolin që ato që ju keni 5 milion? Ha? Në qovë se në deklarimin e ri, dolin që ju i keni 5 milion euro? Në qovë se dolin që i kom 5 milion euro, unë ty t'i jep 1 milion. A banë që ashtu? Ty 1 milion. Që po publikisht po të them. Jo se mu më dhojnë ata të cilët mu më shtinë për me të marrë intervjisë ty, s'ka nevoj për pare, anë. A s'kia? Jo se më dhojnë që ata që thema herët që të paguinë. Po të pa, dhe ata i dojnë me ata s'ka problem. Jo, se fitimi ty në është. Mu nuk më jep kërkush, zotë Elin. Fitimi ty në është. Mu s'më jep kërkush. E, pa një dhe? Për pos një rogë që e marrë. A një, e thonë një rogë kam. Edhe që konsideroj se emër, nuk e di, e di që keni në rrugë, po nuk e di tash kjo milion shet, nuk e di si arrijet në ryshe. Qërë? Për mes një rrugë nuk besoj që njëri mund më bo milioner. A ki pas për babti, a ki shpia, a ki vlazen, a ki motër, a ki fëmija. Krejt, i kam veç milionat ju. Shika, unë i kam, po të rëgaj, 20 rruga të zvitës si marë. Mm-hmm. 20 rruga i marë e vlazit, e motër të mija, e fëmija të. Mm-hmm. Udhen, 1 milion, me desh me që ato 20 rruga e morim, e bojmë 26 ujka 1 milion. Po na nuk i kemi ato. Kemi një pronë që nga kalon baba. S'kemi shpia për gjithë. Ta shemi da e kemi të soktu dhe atë pronë që e kemi pasë. Unë të thashe vlerësoj pronën time, aqë sa duone. Që s'po ta shetë. S'po ta shetë. Kjo është e. Shihim në konventën e Partisë Demokratike të Kosovës. Të falenderoj shumë që ishe, s'po flasëm hiç sepse nuk mbet më vend për me fol për temën. Po shikoti, ju jeni fut në konflikt me mua. Ju më keni kompromitu, ju keni gënjur opinionin dhe unë duhet më u thon. Por ju më akuzu pa bazë. Jo me bazë. Me bazë, po shifë këtë dhe shifë këtë çka më thon. Tu, bëra s'po. Edhe nuk është të turpshëm me thon. Jo, është e tosh mendosh është më i thon dikujt që po po dëmtoj unë ata, se unë nuk e gjen. Jo, po dëmë dëmtu qëllimisht. Po që e qëllimshme është. Jo, e qëllimshme, më fal. Kjo është e qëllimshme me dëmtu Xhavit Halitin, ne edhe PDK.
Ku është interesi televizionit? I punë juve është. Puna atyre që kanë bërë. Ju dini që e kemi një qëllim, besoj që e dini edhe arsyen pse. Puna atyre që kanë bërë. Ata e dinë. Ata e dinë. Besoj që e dinë. Edhe e dinë kush i ka shtyr. Diçka e di që mua nuk më është ikur kush më thirr në telefon, edhe më thirr në emision, thjesht ka qenë dëshira jeme, madje kam thirrë dëshira jote, dëshira jote me pas fol. Shiko, unë jam politikan, unë nuk jam mas pari pasoni. Nuk jam. Unë po të them që aty në kuvend, 80% janë më të pasën se unë. Edhe ti besoj që je më i pasën se unë. Po si do qo. Unë jam mik i yti, jam mik i gjithë që ty në gazetarëve që punojnë që të. Dhe kështu i kam konsideru të naherë. Unë nuk i kuptaj politika të redaktuese të her pas herësh me që ndryshojnë. Si kuptaj? Dhe me thonë, nuk di qëfar së qarimi me dhonë. Në është ta, ju e keni tash e keni shqit këtë televizionin, e keni shqit ekspresin, ku ja keni shqit ju e dini, kush e ka ble... Jo, kushe që ju i dini ma mirë, dë fati që ti po jep informacione që... Kush është pronari që e keni shqit, është diçka tjetër, e kush ka dalë si përfaqe, është këtë diçka tjetër. Pavarësisht kësaj, kjo s'ka të baj kur gjë me ju. Jënë problemet juve të këto. Që s'lidhen absolutisht... Asë që këmë thonë që e keni shqitë ma lirë, asë që keni shqitë ma shtrejnë, asë që s'keni pas pare me investu, asë ku i keni marë pare që e keni shqitë televizës, për vesën. Pse po në vetë një vlamu, qa po bënd të shpia jote? Jo, na po të vesëm, sepse je politikan, je deputet të kohën e Kosovës, që këta djeme qika që i përmenë më herët kanë votu. Unë jam në regull me ligjin, në qofë se ka diqka, do të duhej me umor ligjin me mu. Letë merët gjukata, prokuroria, me letë merët në qofë se unë kam abuzu me paranë publike. Në që ofëse unë ka marrë të ndera, që ofëse unë ka marrë korupcion për i dikuj, dhe keni argumente, unë ju këshalut me folë, edhe këshalut edhe prokurorinë edhe gjukatën më marrë me mu. Edhe me gjitha ta, unë jam kundër, unë jam pro veprimit të drejtësisë, pro veprimit të gjukatave kundër korupcionit, që ofëse në nivellet lartë në gjithë njëni. Por varianti, me i mësha ati që sështë, e me mbrojt atë që është, është i gabush. Sigur që ishen shumë të gabush me disa gjera që i thaja në këtë emision, po si dhe që tjetë, të kam fëtu në emision të po të konsideroj se mësa firtimin, edhe po të falendëroj me gjatë të që ki. Po unë po të falendëroj që më thire, po vetë më futën këtë tim, unë është në këtë tim. Unë e kom marrë me full dhejtë me thonë për konventën, për gazimestonin, për krimin e organizum, për problemet që kanë, për arrestimit që në basët, të kanë qenë një interes publik. Nuk kjo një interes publik, a kam unë e pare, a s'kam. Këto janë që 20 vjetë është e njëjta muzikë. Po a dhemi pa pas 5 milion që 20 vjetë ato ishin të arzivë. Këto e problemi. Nëse e thirë një Xhavit Halitin për tema politike, po, mësë më thirë një me mësikë para gjyqë. Jo, Talitje, kur kemi se du se po përsëriti për disatën herë, sepse jemi endë në emision kështu që ta përfundoj. Po, e, po. Kur këmëftu në telefon, ju këmëftu me bisedu për dy tema. Për tash dy tema. Ti metën në një temë. Po, sepse më solë edhe më bojtë. Ti për më bojtë pa vërtetën. Jo, unë po kërkojtë vërtetën. Ka qërë. Ti për vërtetën po e di shëralisht... Ti për mbron, unë e di. Po, se ti po konstaton kështu që më se kërkohesh. Unë e di, më s'kujtë që se di, por unë asë që e kisha nërmen me pëthonë, asë që e kisha nërmen me akuzu dikanë, ti i qele letra. Tani, nëse i qele letra, në duhet me krysitim, duhet me përkundu. Por një më akuzu, po kënë farë dëshonë. Po, shiko, po pse ju keni drejtë me më akuzu mu në rohë? Pse keni drejt ju me më akuzu mu, e une mos më mbrojt. Sepse nëse logarisëm që deklarimin pasurit që ke bëm ma herët, vim të qaj 5 milion që. Kur njëtën teme, s'kom deklaru ma shumë si s'kom deklaru sët. Kur njëtë? Sa është këtë që ke deklaru sët, sa vjen 3 milion? Nuk e di. Kur?
Sa është kjo që vjen? Rreth 1 milion. Rreth 1 milion, në toka e babës, e vlaznive, motrave, krejt që ka kemi në dy një, 4 vlazën, 2 motra, edhe une, jënë që ato. Unë i kom qirë tana. Nuk i kom shef, si kom nemna as gjysheve, as dajve, as të zarve. Mm. Vlazët e mi nuk mera me kur gjokëtu, as vindë të ndira. Mm. E pash në do media, më kështë zhullu, djali jem ku punën, djali mijës ku punën. Në faktë, qëndran një shka e tila, mëne, nuk qëndran. Nëse ti thu që djali jem punën këtu, po të them që djali jem punën në Zvicër, së është të heqë. A e ke përshin deklarimin e pasurisë? Sigurisht, sigurisht, krejt jam. Ati kanë banjes me qiratje, së kanë pasuni. Punojnë në rrugë, a krejt që a kemi që to. Asë kemi firma ndërtimin në Zvicër, asë në Kosovë, asë mirë. Unë të falenderoj me gjatë që ishën emision, besoj që do të kemi si përpërvej dhe në flosën. Tjetër ere, kujdesemi për me qenë ma... Nuk besoj që politikanë do të vendosën se si do të cilë gazetonë. Shka, jo, jeni mësu mësë jo për ishë kërëshe që dhe unë kom qef ka pak më përlo. Dhe në që është, ke momenti më përlo, edhe më muce, në gëtë së më ve vetë. Pra më do me të muce ma shumë që a i në gjendje më bo. A? Me të muce ma shumë? Me mundës ma shumë dërë zona. Që ku së ndëruar me këtë bisedë, ju fort të këndshme me Xhavit Halitin, po japim fund emisionit frontal për sot, duke lënë në shoqëri të emisionet tjera në televizionet.